Ekipi i basketbollit të Teutës së Durrësit gjendet sot në një situatë vështirë, pasoi e një vendimi që të gjithë e konsiderojnë sa të pakuptimt, aq edhe të padrejt. Madje, skandali më i madh është fakti që trajnerit Bekim Abrazhda, shkresa e largimit nga puna, i është dhënë kur ai vetë u thirr në komisariatin e policisë së shtetit në Durrës. Sekretari i klubit Shumë Sport është Teuta, Keshnik Leka, ka larguar nga puna trajnerin e skuadrës së basketbollit të meshkujve Bekim Abrazhda. Ajo që bie në sy është forma e padrejtë e largimit nga puna, duke ja komunikuar atë fillimisht me gojë, e duke e thirrur deri edhe punonjësit e policisë së shtetit në pallatin e sportit për ta penguar që ai të bëj punën e tij. Për më tepër, që arsyet e paraqitura nga sekretari i klubit Shumë Sportësh nuk janë as pak bindëse, duke lënë hapësira për dyshime mbi shkakun e vërtetë të vendimit të tij. Stafi teknik i ekipit të basketbollit, trajneri dhe zëvendës trajneri shprehen sa të habitur, aq edhe të indignuar nga situata e krijuar. Sa po pam praninë e një skuadre të policisë, pse çfarë ka ndodhur? Më sa mora vesh un shefi i klubit i ka lajmëruar për të larguar mua me forcë nga pallati i sportit. Kjo është për arsye sepse ai para 3 ditësh më ka komunikuar vetëm gojërisht shkarkimin nga ekipi, duke mos më dhënë një shkarkim me shkrim, ashtu siç më ka dhënë dhe emrimin me shkrim. Un do doja domethënë të njëjtën gjë të më bëj edhe me shkrim. Nga ky moment, më fjalë, që ai s'ma ka dhënë me shkrim, ai nuk ka të drejtë ndëtyrojë mua që të dal nga pallati i sportit. Sepse do ta shkatërroj këtë punë që është nisur më së miri. Komunikimi vetëm që më ka bërë është vetëm sepse ai nuk ka qejf të punojë me mua. Ktu nuk është punë qefesh. Ktu është punë rezultatesh dhe sporti do vetëm rezultate. Ndërkohë që sporti ka rezultate, asnjë nuk ka drejtë thot asnjë gjë vetëm. A mendoni se është eksagjeruar kjo prezencë e forcave të rendit në një kohë që këtu rend ka, po shërbimi procedon normalisht dhe nuk ka asnjë rrezik, nuk ka asgjë. Përse duhet të jetë prania e forcave të rendit? Normalisht shërbimi për shumë mirë dhe ti që shifti, bashkë me kolegun tim Bekim Abrazhdën, nuk e kuptoj se duhet të jetë kjo situatë, krijohet kjo gjendje në këtë moment që po kalon grupi. Ne kemi një vazhdimsi shumë mirë me ekipin. Fal punës Bekim Abrazhdës që e ka ngrit këtë grup kaq të ri dhe e ka çu kaq përpara me një far kohë të shkurtër, që po të vazhdoj kjo punë ne do jetësim akoma më shumë si ky grup që janë, asë është grup që premton shumë. Nuk e kuptoj pse duhet bëhen këto situata, është një moment shumë të vështirë, një moment të papërshtatshëm për ekipin, që janë në fazë paraqitore, kanë mbyllur fazën e parë, vend parë si ekip, një arritje shumë e madhe për ne. Ky ekip nuk ishte parë këtë situatë sa më me nën si ish shqiptar dhe në këtë rall si zëvendës trajneri ekipit parë për shumë viteve, për gati 6 vjet, 7 vjet. Dhe këto çuna kishin 4 vjet që se njihshin fitoren, ta nuhasin si shije. Dhe është momenti pa përshtatshëm të krijohet kjo situatë. Ndërkohë, të njohur me këtë zhvillim të papritur në skuadrën e tyre, basketbollistët në unanimitet të plotë mes tyre në mbështetje të trajnerit, shprehen si për punën e bërë, ashtu edhe për arritjet, por edhe për vendimin e tyre për të bojkotuar stërvitjen. Çfarë po ndodh në stërvitjen e sot? Shefi i klubit është duke mos na lejuar vendin që kemi arrit. Është duke na hedhë trajnerin që ai na mblodhi grup, na boni grup. Është si më thonë një personi ti heqësh zemrën, nuk jeton dot pas zemrën, dhe trajneri është zemra jonë. Kështu po na hoqë që trajnerin e bëkujtojmë stërvitjen, nuk jena më pjesë e ekipit. I lutem shefit të klubit që të na lejë të vazhdojmë punën që kena nisë. Jena vend parë dhe pretendojmë të shkojmë në kategorinë Super League. Kjo është një arritje shumë e madhe që Teuta s'e ka pa për shumë vite. Fal trajnerit është arrit kjo. Te stërvitja e sotme po ndodh ajo që ne nuk e besonim. Sa po fillojmë që të ngrim kokën me çuna dorsatanët, që të fitojmë me shpirt dhe zemër që luajmë si gjithmonë, ndodh ajo që ne nuk e besonim. Shefi i klubit pa pritur jep një urdhër që të largohet trajneri. Trajneri për cilin ne e duam shumë me punën që ka ngritur ai prej shumë vitesh që si vjet po realizohet për herë të parë. Po ndodhin shumë gjëra brenda këtij klubi që nuk janë përshtatshme dhe për ne lojtarët që na bën na demoralizojnë shumë. Kërkojmë të ecim, jemi në vend parë, kërkojmë të ecim akoma më fort që vitin tjetër të jemi këtë gjashja më e mirë Shqipërisë. Por sa i përket vendimin për të larguar trajnerin?
Për vendimin për të larguar trajnerin nuk jam as pak dakord, se qoftë se jemi sot kësaj dite këtu, jemi normalisht për meritat e këtij trajneri. Është trajneri për momentin që kam punuar deri më sot është trajneri më i mirë. Çfarë gjëje pazakonte po ndodh tek stërvitja e sot? Shi, trot fare sa ne po stërvitim. Kjo gjë më pazakonte. Ne jemi përgatitur 3 muaj të verës, që ekipet tjera kanë pas pushim në kemi po stërvitje 2 ditë. Kjo është që së një po stërvitje, fillon kombinati, të thënë s'ka stërvitje. Vetëm një të qupëse, rrugës, për dhe... Si lojtar, një opinion juaj për trajnerin Bekim Abrazin? Bekim Abrazin, kam respekt shumë të malë, se e kam pas qysh 13 vjeqë që kam qenë lojtari i përsojt dhe të shemi se tre. Të shi kam shumë respekt dhe sunë për e lajë dhe rrje dhonë, se vitin. Kjo është ajo që thamë me vendimin. Pra skuadra thot bojkot nëse do të largohet trajneri. Normal. Në stërvitjen e sotme jemi të gjithë të ngarkuar emocionalisht sepse ditën e hënë erdhi shefi i klubit të Tautës dhe tha që trajneri jon Bekim Abrazhda nuk do të jetë më trajneri jon. Dhe kjo ishte si një shok për ne. Kolegët tuaj thanë që nëse largohet trajneri do ta bojkotojmë edhe ne kampionatin. Si mendoni? Për mua është, unë jam dakord me shokët e mi, sepse është një gjë normale që një trajner që vjen e kaluar e ka nxjerr ekipin nga vendi i fundit, ne edhe fazën e dytë mund të dalim në kategori të parë fal punës së tij. Cili është opinioni juaj për trajnerin Abraz? Për trajneri nuk do të ikë. Ai na ka sjellë këtu me këtë pikë jemi. Një kolegu juaj tha që nëse largohet trajneri do ta lejë edhe unë basketbollin. Ju do alim gjithë ekip, nëse largohet trajneri do ikën gjithë ekip. Si e shpjegoni gjendën tuaj emocionale në këtë stërvitje? Gjendja ime emocionale është pak jo mirë sepse na kanë thënë që trajneri s'do jetë më pjesë e jona dhe ne duam patjetër që ai të jetë në ekip. Përse duhet të jetë Abrazi trajner? Sepse për arsyen ka punuar shumë për këtë ekip, përgatitje fizike ka qenë shumë e mirë gjatë verës edhe në periudhën e dhjetorit. Nëse largohet trajneri Abrazi do të braktisim edhe në kampionatin, është e vërtetë? Po, është e vërtetë sepse besoj kjo është e padrejtë. Sepse me profesorin kemi arritur shumë gjëra të mira. Kemi bërë një curi të mirë në kampionat, kemi mbyllur fazën e parë në vend të parë. Dhe nuk besoj se kjo është e drejtë që të bëhet kjo, pas një punës shkëlqyer që ka bërë profesori. Si po shkon stërvitja e sotme? Jemi shumë tensionuar, është një gjendje shumë e papërshtatshme për momentin, sepse ne duhet të ishim në fazë përgatitore të qetë moralisht edhe psikologjisht, por momentet e fundit gjendja është shumë tish. Është gjitha ato që po ndodhin janë nuk duhet të ishin. Shokët tuaj e thanë se nëse largohet trajneri Abrazda, edhe ne do të braktisim kampionatin, a është vërtet? Është vërtet, ne shumë për nesh këtu vazhdojnë vetëm, as për para, as për gjë, vetëm sepse trajneri është Abrazda, është si një prind për ne, vetëm jo në stërvit për edhe në ka përgatitur për jetën. Mbështetja ndaj trajnerit Bekim Abrazda vjen edhe nga prindrit e basketbolistëve të cilët e kanë vlerësuar dhe e vlerësojnë si mjaft pozitive punën e këtij trajneri në këtë skuadër, e cila aktualisht udhëheq kampionatin kombëtar të basketbollit në grupin B. E përbëhet nga djemtë të rinj e mjaft cilësor të gjithë dursak që mbrojnë me dinjitet fanelen e qytetit të tyre. Prindrit bëjnë thirrje që situata të sqarohet sa më shpejt dhe se makinacione të tilla nuk duhen lejuar që djemtë të rinj të pengohet ëndra e tyre për të luajtur basketboll. Shëtë mund si prindë dhe mbërë shefi që të punëshin qunat që kanë punuse është hera parë një historin e basketbolit për këto 20 vjetë që nuk ka marë lojtarë të hua zumat, blemë nga të tjerë. Kemi ka që vjetë i investojmë për këta fëmi, investim dikush mund të qyri të vogël, po se sa kushtojnë atletet e tjera se sponsorët në herë s'kanë dhanë, i dim ne që në ka dhemë lëkura, edhe jemi tifoz fëmive tanë. Hera parë që fëmit përhecin mirë, dhënë të i prishin, si marrë vesh nuk i kuptoj, nuk arriti kuptoj të. Kështë në sot që shifin në lëtë gjithë prindër dhe djemët në që luin profesion në ekipin e Durësit, jo thjeshtë edhe si prindër, po si dasha mirës, të basketbolet Durësak, me që jemi dhe i pjesë
sportit të Dorsit. Dhe ishte e mira që ky lloj konflikti që është kriju këtu, që ne edhe nuk po e kuptojmë dot, të mblidhemi të gjithë, profesorët nga bashkia, nga institucioni, nga klubi, ne si prindër, ekipi, të diskutojmë edhe të nxjerrim arsyen e këtij lloj problemi që unë quaj mallor, që është kriju sot për ekipin e basketbollit të qytetit Dorsit. Me respekte, shpresojmë në zgjidhjen e problemit sa më shpejt. Si do ta gjikonit largimin e trajnerit Bekim Abrasta, vendimin? Jo, unë pyetjen do ta formulosh ndryshe, si e gjikoni prezencën tonë këtu sonte? Unë mendoj që ne sonte kemi ardhur që të mbrojmë një kaos shumë thjesht qytetare. Këta janë sa djemë që popunojnë, po sakrifikojnë, bashkë me familjet e tyre, largë detyrimeve që ka klubi, që ka bashkia, që ka shoqata fantazm, po punojnë për të marrë rezultate pozitive dhe për ndërru ngjyrat e qytetit Durrësit dhe sport klub të Urës. Dhe është e habitshme që në këto momente, kur këta njerëz nga kategoria 0, sa në kategorinë B këto kanë qenë, po s'kan fitu as i neshe, dalin vend parë, dhe në vend që të marrin përgëzime, të pak të në të thonë, që bravo ju qoftë për sakrificat që keni bo, nuk po kërkojmë ne si familjarë se ne e kena për detyrë të kujdesimi për fëmijët tonë, të në thojnë ne faleminderit, por si të qoftë ne keni bibor rolin e kompensatorit, kemi bler atlete, kemi bler veshëmbathje, kemi paguajt paret e udhëtimit, paret e hotelit dhe gjithë nevojat që ka pas ekipi. Pra realisht, ato shoqata fantazm me njerëz të dështuar, disa si basketbollist, disa si njerëz, kërkojnë të fusin unë tani që ekipi është futur në rrugë të drejtë. Unë mendoj që është e nevojshme që t'i mbështesim këta njerëz. Klubi që për fat keq ka dhënë një ngritës peshash të menezhoj lojrat me dorë, ekipi basketbolit dhe trajnerit gjenë gjuhën e përbashkët dhe të punojnë për të mirën e qytetit dhe për të mirën e basketbolit Dursak. Sepse nuk është zgjidhje, sepse sa njerëz në kartën e memorjes mund të kenë që unë kam qenë kështu, unë kam qenë ashtu. Nuk është zgjidhje që basketbolit Dursak të përfaqësohet me lojtarë të blerë. Po kjo është hera parë që basketbolit Dursak me lojtar Dursak ka rrit këto kuota. Hajde ti mbështesim dhe ti lejmë djemë të luajnë basketbol. Edhe unë si prind një basketbolisti si është këtu në qytetin e Durrësit, por edhe vetë si person kam 8 vjetë si e djek qonin nga pas. Kur një ditë vjen dhe i prishe qefit qonit, thatë bab, thatë nese unë nuk dushrimon së vitja, thatë se trajneri thatë nga kanë hekte. Në sot se kemi fillu, si po një një shkallët një nga njitha, ne edhe sot thana në i pudhën krata, në hoqën trajnerin. Pse dhe, tha, sot dhe, erë tha i palatit sportit, tha, duke për tartë të majnë, tha, trajnerit. Edhe, ne o mblodhëm, se e kemi ndjek, dhe e kemi pa e cërrit në ty se trajnerisht. Të shku gjithë verën, dyhen dit sërvidje. Dhe s'kan lënë një dit pashkun sërvidje, vjej dit, hiqet, higin gjitha meritat se ka. Që problemi e se edhe, faktikisht, ne jemi shqetësun se fëmijët tanë janë shumë mërzitëm, du me lanë basketbolin. Sepse për e ikin të rënjirë në mënyrë pa drejtë. Të shi, ne kemi arë me marë veshë, cila është arsyja, pse du me hekë, për dirë se fëmijët tanë janë në regullë, janë të knajur edhe përbëjnë sërvidje, ka dhe rezultate. Pa atë ne, unë mendoj që gjuha përbashkët duhet gjithë në bisedimet, vinë, diskutojmë ne prindrit, lojtarët edhe drejtuesit e klubit. Cile është arsyeja? Pse për i bëjnë të fëmijët të talim basketbollit? Këto ne i kemi detyruar, ne prindi kemi detyruar sot me bëtë sërvitje. Sepse ata zdoshin me bëtë sërvitje sot. Se shi, do gjeti e ruzide, apo gjitha jo andrë që kanë pasur basketbollin të shkojdam, talim. Pse se durme e ki të thojnë arsyen, bisedojnë me prindit, bisedojnë edhe me lojtarët, bim dhe akord cila zgjidhja dhe cila është arsyeja, ku është pengesa.
Vet ekipi ka kërkuar nga sekretari i klubit Shumë Sportësh Teuta, Kreshnik Leka, sqarime për arsyet e kësaj situate të krijuar, arsyet të cilat Leka nuk i ka dhënë ose nuk ka ditur t'i jap. E përballë këtij absurditeti, ekipi është i bashkuar. Asunas çunas do jetë. Do bukojtojmë në stërvitjen. Edhe kampionatin gjithë. Ti nuk mund të flasësh me emër fshiçur. Derisa jam i pari ekipit normal. Do jem në krah tim normal. Duket se në të gjithë këtë histori, lojtarët, prindrit e tyre, por edhe sportdarësit, duan që basketbolli dursak të ecë përpara, ndërkohë që drejtuesit e klubit ndoshta kanë të tjera objektiva.